Por ka thonë, s'pa anushim, begatoft i madhi Zot për respekt, kujt, madhi Zot, për respekt ati që t'ka kryuar. I largu pijes edhe bashortes, edhe bashortja bashortit, po, s'ka vler. Por veti a.s. ka thonë, nuk ka vler, në qofë se len ushimin dhe pijen, nuk len fjalën e keqe dhe veprimin e keqe. Tani, po këtu mund t'vlasësh sa t'dush. Tani, imaginoj njëri që 11 muaj i gjori, unë i pari. Sa sekonda, sa minuta, sa orë, sa javë, sa ditë. Na kanë shkuar shtu. Pa në i peshtë madhë. Tashme, po t'je, po me t'njëjtin emër, po në t'njëjtin vend, po me t'njëjtin shtëpi, po me t'njëjtin prindër. Ti ndryshon rëndësisht, kjo Ramazani. Ti qohesh mëgjes, për syfyr, bekohesh, ti falë sabahun, lartësohesh, ti më fakt vend një njëtë madhë, largohesh nga ushqimi nga pije, bohesh i fort. Ti e ai që gjatë ditës nuk guxon ta thush një fjalë të keqe, sa ke thon 11 muaj. Ti zguxon më ta bësh një veprim të keq. Pse? Kjo është shkolla, universiteti i madh që quhet Ramazan. Dhe ti vazhdon ditën kështu, lexon pa Kur'an. Je më i kançëm familje se Ramazani dhe nxemja janë antonime të rënda, nuk kur spuqen bashkë.